sfida e radhës, Champions League, në MCN? Ku e dëgjove këtë? Ups, nuk do ta thojam duke. Jo, s'ka gjë, ku e dëgjove ti? Është dëshira që flet. Tani që të më siguroj sa bileta dhe për Champions League. Rije qetër, të Gjermanis shkruaj aty, unë ta shkruaj dhe marr këtë ma glejt lutem prej e këtë ma çon WhatsApp. Edhe Aulonus, edhe unë, se pasaj s'kam ka të lviz në bot. Në Gjermania kaloj, shiko, janë si përmarje të mëdha. Champions Liga është prestig. Mbaron këtë vit për emitentët që transmetojnë, është tenderimi, nuk mund të them që do ta fitoj më të noja, s'guxoj ta them, nuk kam drejtën ta them, do bëhet një tender i hapur, e ka Meksik të gjëndor, ti është i bindur, se ka eksperti, apo le të themi siç thanë edhe këtu, e morëm, thanë, shok, superiore, nuk e morë umbla, e mori Meksik, unë tjesht, okej, unë vetëm shtyja fryja, për dit, edhe në dorëzim, por, mrapa, pak nga pak, koha më jep të drejt, tani me ju do regulohem, s'kam qatë, da zgjithë që shtjene dhe me ju.